Ushtria ruse ka lëshuar djetra raketa me precizion të lartë në një sul mushtarak të shumë fisht që arku Ukrajinës, si pas pamive të publikuara nga vetë Ministria Ruse e Mbrojtjes. Të shtonat me armë dhe raketa kanë vazhduar për i mëngjesit të kësaj të djelë nga qëndra urbane e Mariupol drejtë i jugut, në rajonin e sumi në veri, por duket se trupat ruse e kanë të pamundur, si që pala Ukrajina thot të hynë në Kjevë. Ministria Rusë e mbrojtës thot se vetëm të shtu në nushtria saj ka shkatruar 117.000 e luftarako Ukrajinase, po ashtu në pamit e transmituar prej saj, duke në ushtarët rusë të eksaminojnë fushat në rajonin e Kerson. Beteja është në një teritor prej 1.800 km dhe rusët po mobilizohen për sulme të reja të kësore pavarësisht ofensivës të tyre të nga dalë në teren. Duke parë situatën me Ministrinë Ukrajinas e të mbrojtjes që pranon se mbi 4.500 dërtesa banime janë shkatruar, e mira mjetë e luftarake po ashtu, Presidenti Zelenski kërkom për sërindim në armatime nga leatët e NATO-s. Kusë është kosto e sigurisë? është shumë specifike. Janë avionot për Ukrajinën, janë tanket për shtetin tonë, janë raketat mbrojtse, janë armët antiraketore dhe partnerët tanë kanë këto. Sot nuk bëhet fjalë vetëm për lirinë e Ukrajinës, për për lirinë e Europës. Nuk kërkoj më shumë se sa 1% e avionve dhe 1% e tankeve të NATO-së. Kemi 31 ditë që ju presim. Kush për e komunitetin e Euroatlantik? Për e dreton Moska për mes kërsenimeve të saj? Në video të ti të vazhduash në rjetët sociale Zelenske dhe një heri kujtonë Europës se lufta do të vazhdoj atje, nëse Ukraina bie.